Ngoni mirë, ju që po më po paragjykoni. O vlo, unë jem tu hiq prej Dubajit, sikur Kosova qysh po hiq prej Serbisë, apo bën, apo djerin menjo. Ai po më shtin me pi, ai po më shtin me sho, ai po më shtin me fliq, ai po m'i bën tana. Unë si jam të bo kurgjo, o burr, veç t'i lofsha mi hyje hiq pantollat marrë të vidhe shpi, që po më në një o burr. O burr, ma qënë lajtin, i ka pagu njerëzit më mre, më gjumë kundër, më ka ofendu, më ka lëndu, mi ka shoh njerëzit që më gjujnë, gjithçka po më bën, veç më myt mue. Edhe plus ma qënë lajtin dhe të pranon ti mu, pse vetë pranon ty më burr. Për i nati du më gjujti kundër, për i nati më shtini me pi raki, sa mirë ke shoh burr, po më ngacmon njeri, më ka pru shpirti me dalë. Mos më para, o, mos më parashikoni mu, o burr. Mani mëre, mani mëre se veç i ko pare, pi japin drejt ati. Unë e fukare, po fukare i posh jam. Nuk jam mëre të i bo kur gjaj, po më ngacmon. Po më ngacmon se ko i natin, ai qashtu ai, si se arrin qëllimin e vet, që atë vet, ai psiatrishkën. Veç që se pranoj, veç që suris, ja ku me ish polovin, krejt ja ku bo. Edhe s'po du me pos, ai po më bjen në qof. Ai, ta ishi po ma prish trunin, po më me shoh, po më me fliq. O vlla, pe dini që ku më ngër cevat kresë, më kanë rrej, pa bigore, ha, më kanë rrej, për famë më kanë rrej. Veç më më shkel, më mugj, më myt. O burr, moni mëre, moni mëre, a jini në men, veç a peshen ju. Ai me ngacmon, me atë, pa luva, pa dje, pa që 4-5 ditë rënë të më gjukë më të, veç për i nati, që ma ka i nati. Edhe unë nuk bëj qa thet ai. Që është e vërteta? Unë s'bëj qa thet ai, as se pranoj, as që gjetje komiq. Edhe apet për i më ngacmon. Mos më paragjykoni mua, burr. O djem, nuk e dini sa koj notin ai e madh. Unë e di mirë se në gjato. Ai dej që të arrit qëllimin e vet, qështu e bën. Veç më ma kup zemën. Për i noti i bën, kejt bën, edhe bën, i bën me vedije, jo pa vedije. Kerejt me vedije pin. I bën ai. Le me rahat, vlojam, le me rahat. Gane për du mi ka dhu diçka që po heni, po thuni kënena nena, nga. E veç kur kom pi alkohol, gjoni një video që unë kom bo diçka kur s'kom pi alkohol. A pe dini që unë që shoj, fliqi shkreti, nuk jo mo normal, nuk ka vetë vetja njeri. Kështu që i bën shika në vetë, nga në qitë video, veç nga ne. Nga. Vajza ka nos me thikë nënën e saj në Prishtinë. Mbrëm në Prishtinë ka ndodhur një rast i rëndë i dhunës në familje. Në rrugën Eduard Ler një vajzë në ndikimin e alkoolit ka kanosur me thikë nënën e saj. Ngjarja është raportuar në polici rreth orës 21, ku testimi tregoi se e dyshuara kishte 1.16 promil alkool në gjak. Prokurori kujdesar urdhëroi që rasti të iniciohet si dhunë në familje. E kjo është e vërteta. Edhe ju më paragjykoni. Unë edhe të pasha bo diçka, veç ku si më konë normal në kryo, se ki kom pon veç me raki. Po normal kur njetë, asë në basi shoj, këna si dhe kuj kur gjë. Edhe këta më bonë që ditë që unë me pi sot raki. Sot më bojnë, me ngacmojnë, më pështërsue, mu veç më më qitë poshtë, mos me lonë njerëzit më më këshyrë, mos me lonë njerëzit më më mbështet. Qa së më bojnë? Qa, këta e që ka shoh njerëzit mos i shohni, mos i gjuni këtina për mue. Këta qa s'bojnë mu? Edhe mënyrë me dorë, po zhvat Rasimi ko faj, jo pasha zoti kur njetë, se Rasimi si bën kuj kur gjë. Këta janë këtu mocat e zeza që ju s'po kuptoni. Edhe po më paragjykoni munge, veç i po mune. Pse une, kur njetë pa pi alkohol, pa koni pi të kur njetë që kum, që kum shoh kona që kum bo kur gjë. Që ta njerëzim kam bo mu me pi sot alkohol, që ta njerëzim ka lon pa gru, që ta njerëzim ka lon pa ftyrë, edhe halon nuk nalin. Kjo është e vërteta. Kalofshit mirë.